Përshëndetje, unë jam Dritan Zagani. Protesta ime ndaj krimit çlirimit të drejtësisë nga mafia ka nisur prej 20 vitesh, kur nisa punë si oficer policie dhe prej 3 vitesh në mënyrë të pandërprerë në Arrati, ku sakrifica e familjes dhe fëmijëve të mi është ekstreme. Jam dëshkuar nga padrejtësia, nga trafikantë që kishin dorë ligjin, nga trafikantë droge në policinë e shtetit, të lidhur me prorët e tyre. Unë u bëj thirrje kolegëve të mi në policinë e shtetit, atyre oficerëve të përkushtuar, të kenë kurajë të denoncojnë lidhjet e krimit me policinë kushdo që qofshin ato, sepse kështu do të jenë mburoja më e mirë, do të jenë misionar të drejtësisë. Unë jam detyruar të largohem nga Shqipëria për kërcënime, por kjo nuk është zgjedhja ime. Që unë të jem në Arrati, se ndalova Habilajt dhe Samir Tahiri në parlament sikur nuk shkon, apo jo. Dua të kthehem dhe do të kthehem, ndaj dhe dua që krimi dhe bandat të mos jenë më në krye të vendit tim.